kishit evidentuar që ai mund kishte ndonjë problem? Po, ne e dishim që konsumonte. Konsumonte lëndë narkotike. Lloj të marijuana, basa dhe tjerat, po tjerat nuk e di, po për marijuana e di. Kur ishte në efektin e tyre, si sille e? Rrinte veçmas, më shumë rrinte veçmas, nuk e di. Kishte shok të ngusht? Ja, shok s'ka pas. Po pse? Po sepse s'na u dukte normal. Nuk u dukte normal. Çfarë bënte për shkak që juve nuk ju pëlqente dhe distancuar? Po, herës fundit që maj menun, u zu me njonin, pa lidhje. U thjesht shkova ndava, ishi diku këtu. U zun, pse për çfarë u zun as vetë se di, thjesht i gjujti ky Gerti. Ishte i dhunsh. Po, i gjujti. Nuk duronte, domethënë. Këto vitet e fundit nuk pa të fillu duke mos duru më rrobë. Se shumë vete kanë bullizua të lloj rrobë. E tallnin. Po, e tallnin. Po pse? Nuk ishte i vetëdijshëm, nuk punonte. Punonte i javë dit, dy javë dit motor, e lente punën. Si ishte gjendja ekonomike? Gjendja ekonomike normale, me thonë. Më të them normal. Kë jeton të? Me mamin e vetë, vëdhe me mamin. Po jati? Jati, me sa diu, me sa më ka thonë, në i është në Amerikë. Po, janë divorcuar. Ai, deri para 5 vitesh, po më thua që ishte normal, apo jo? Po, deri para 5 vitesh, po. Bani të afër? Po jepnim në kafe, në kërkon të kafe. Na kërkon të cigare. Shkonte në xhami? Po, shkonte. Ishte filluar së fundmi apo që më përpara? Dy vitet e fundit. Ai është i smur. Ai ka rraf gjithë ato veta këtu në xhami, që kanë qenë çunat mrekullueshëm kanë qenë. E dini ti juve që kishte probleme për sa vit? Ka probleme me kokë, ka probleme ai. Po ishte tankuar te joma? E oma e di të shkrejtë që t'i bote, fillkat ajo pa burë, pa gjohë. Në kishte bashkëshortin? Janë divorcu me vite. Këto kanë arë vonë këtu, kanë arë. Se kanë arë tu, a i ka qime probleme. Konsumon të alkohol? Ja, alkohol ja. Juve nga sjellja, nga dukja, si ju duke ja i? Jo, ishte i mbyllur kështu, jo, me vetën e vetë. Nuk është se... Frekuenton të xhamin, ishte besim? Vinten, në njerë, vinten. Vinten. Trurin, nuk e dhjetë. Mënë këtë pas probleme me kështu. Se... Edhe këtu i herë ndodhi një sherë, këtë në rafi di këndër, këtë edhe së... Ishte ky shesur më i parë? Po, ky. Ndo më ka pas probleme, këtë nuk është se... Me qatë di unë, pasaj se që, se su hapte shumë, më betë.